Mirëmëngjes, mirëmëngjes të dashur, mirëmëngjes. Faleminderit Zotit për këtë mëngjes. Sot kemi një mëngjes aktiv, kështu që më duhet pak ndihma juaj. Edhe së bashku të jemi duke ndarë fjalën e Perëndis, sepse siç e shikoni nuk jam në shtëpinë time, kështu që kam nevojë për ndihmën tuaj. Zot, faleminderit që ti je Hosana, Hosana. Ne jemi zuar sot. Hosana, Hosana, Hosana në lartësi. Dje në fakt ishim në një shërbes këtu që është në Bilisht, lavdi Zotit. Kaluam shumë bukur. Edhe tre fjalët që përdoren në gjithë botën, kush janë? Amen. Haleluja. Edhe Hosana. Hosana. Të gjithë le të mësojmë të këngën sot, shombretin e lavdis, teksa vjen bire, plot zjarë. Gjithë toka dridhet, toka dridhet. Shoh dashurin dhe hirin, ne pastrojmë nga çdo mokat, dhe ne këndojmë dhe ne këndojmë. Hosana, Hosana, Hosana në lartësi. Mirëmëngjesi Vlora, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi Mariola, Mikaela, Jezus, Donike, Arta, mirëmëngjesi të gjithve. Lezha, lavdi Zotit, Lezha, Laçi, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi e dashur, mirëmëngjesi, mirëse na jeni zgjuar, shpresoj që të keni fjetur mirë. Kështu që kush të doj që të vi të adhuroj Zotin bashkë me mua, le të vi, po ju lutem nëse nuk i keni kisha të bëjnë, nëse nuk i keni Biblat, faleminderit Zotit që kisha jemi ne, nëse nuk i keni Biblat, ju lutem bëjni gati Biblat, që të më postoni vargje, sepse kam nevoj për ju, si që shikoni, jam në fush, në teren të hapur, kështu që do më duhet që t'ju pyes për disa vargje, edhe ato vargje që do t'ju bjen juve për t'ju postuar, ju lutem mësojni për mëndesh. Okej? Okay? Jeri dakord? Më bëni një shënjë. Okej. Hosana, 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 haleluja, e ta adhurojmë Perëndin së bashku. Amen. Mjë më njësi rutina. Isë Kësa vjenire plosja Toka drivet Toka drivet Shomretin e lavdis Tërsa vjen bire plot zjarë, qitë toka drivet. So dashurin dhe hirin, pastron nga qdo mëkat, dhe ne këndojmë, to si në mëgjesi. Dhe kime të zotit edhe në bëllu të gjithë, të gjithë, të gjithë. Hosana, Hosana në lartësi. Hosana, Hosana, Hosana në lartësi. Një nga lutjet e mia është një dit në të gjithë këtë fushën e sportit të jetë plote për plot. Edhe do adhurojmë Perëndin, do falenderojmë Perëndin. Do flasim që këtu ku jemi, ku jam unë, do flasim edhe stadiumi do tjetë plote për plote edhe do shpallim Jezus Krishti e Zot. Hosana në lartësi, Hosana në lartësi, Hosana. Gjaku i Krishtit rrethe për qark shtëpive ton. Gjaku i Krishtit bëjmë një rreth, gjaku i Krishtit. Të gjithë gjalesa, të gjithë njerëzit që janë brënda shtëpive ton do të shpallim Hosana, Hosana në lartësi. Perëndi dashur, faleminderit që do shkrish çdo mëri, çdo pafalje, çdo akull, çdo borë në emrin e Jezus Krishtit. Do shkrish çdo kist,
çdo gjë, Perëndi, le të jetë një dëshmi për të shpallur se ti Jezusi je Zot, për të shpallur se ti je i mirë, për të shpallur se ti je besnik. Hosana, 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 Hosana në lartësim. Hosana, Hosana, po Jezus, na bëj që të ndriçojmë dritën tënde, na bëj që të të duam ty, Zot, na bëj që të të adhurojmë ty, Perëndin. Aleluja, Hosana. Të rrasim ty, Zot. Të shpallim që ti, Hosana, Zot. Aleluja. Ti e mbretin e lartësisë. Amen. Zot, më thyje para teje, Zot. Gjithë shka që jam, Zot, të shpejteje. Zot, më mëson të dua tjerë si ti më do mua, Zot. Po, Zot, në mëso dashurin të ndë, në mëso e si ndrejtëje, Zot. Bashkë. Se më shëron dhe pasron, hapi si të mi, që të mund të shon. Nuk e da që mëson, të dua. Zot, do rizohen para te, Zot. Do rizohen para te, Zot. Do rizohen para te, Zot. Gjithka që unë jam, gjithka që unë jam, Zot, jam prej teje. Gjithka që ne jemi, jemi prej teje. Gjithka për në bishë jemi, jemi prej teje. Zemrën shëron dhe pastron. Hapi si të mi, hapi si të mi, që të mund të shohë. Zot, pastroj zemra tona, pastroj zemra tona, pastroj jemi tonë, pastroj familjarë tanë, Zot. Jepi një të shqy për të marrë vendime të dhura, Zot, që gjë që ka për të marrë vendime, Zot, u të shqy për e teje. Hosana, Hosana, Hosana me H, Hosana. Amen, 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 amen. O Perëndi, faleminderit, o Perëndi. Faleminderit, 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 faleminderit. Faleminderit që ti je Hosana, Hosana, Hosana në lartësi. Faleminderit që ti meriton të lavdërohesh, të adhurohesh, të duam Zot. Të adhurojmë Perëndi. Faleminderit o Jezus. Faleminderit për ditën e sotme. Faleminderit o Perëndi. Faleminderit o Perëndi. Të duam Zot, të adhurojmë o Perëndi. Shombretin e lavdis. Shombretin e lavdis tek sa vjen bire plot zjarr. Edhe gjithë toka dridhet. Të gjithë toka dridhet, sho dashurin dhe hirin, ne pastrojmë nga çdo mëkat dhe ne këndojmë. Hosana, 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 Hosana në lartësi.
Haleluja, si të shof lavdia dhe nderi. Amen, Mikaela, Regina, Gjoni, Ester, Mariola, Bia e Përëndis, Aurel, Tulli, Nën Hamdia, Mirë Mgjesi, e dashu mua të putë të dua shumë. Sa e inkurajojmë shumë kur të shikoj të qëto më nxez, qëto më nxez, lavdia e shofë zote. O zotë falenderi për Nën Hamdia. Falenderi që ti kur nuk e le, kur nuk e vrastis. Falenderi për premtima. Falenderi për besnikërinë e saj, zotë për të të ndjekur ti. Zot Perëndi, nëse ka ardhur me pritshmëri kaq të mëdha për ty, Zot, sot prek e Zot, edhe bëjo Perëndi që dashuria e saj kundrejt teje Perëndi të jetë akoma më e madhe. Në emrin tënd Jezus lutem, bekoja fëmijët, bekoja nipat, bekoja mbesat o Zot, gjithë trashëgimin Zot. Në emrin tënd Jezus e dorëzoj në duart e tua, e di që ti bën më të mirë. Në emrin tënd Jezus lutem, amen. Qërit e mana skopeci, Zotit Bekos, falenderit Zotit për ty, për familjen tënde, për mbeshtën tënde. Donike, Nikoli, mi më gjesi e dashur, lutem që Perëndia do të bëj që kur ti lutesh edhe do të kërkosh Perëndin, do të ndjesh kaq fort prezencën e Perëndis, edhe nuk ka gjë më të bukur. Edmonda mirëmëngjesi, Edmonda Monda Lika mirëmëngjesi, Zotit bekoj edhe të mbushi plot e për plot me dashuri zemrën tënde, edhe ruaj e zemrën tënde me shumë kujdes, sepse nga ajo dalin burimet e jetës. Irma, kjo Irma është dashuri. O Zot falenderi për gjithë familjen e Irma i Darit. Falenderi Zot për burin e saj, për vajzat e saj, falenderi Zot për kunetrit, për kunatat, falenderi që i do kaq shumë Zot, edhe i shpallë edhe i lanë me gjarkun e Jezus Krishtit. Falenderi për Perëndi, për shtëpinë e saj, për punën e saj, për biznesin e saj, për jetën e saj Zot, ngrije nga lavdia në lavdi Zot. Edhe Zot, ai ndjekësi vetëm do jesh ti Perëndi, edhe ai si thonë dikë që ndjek, shëmbulli, shëmbulli vetëm Perëndi do t'jesh ti, Jezus Krist. Falemderit që ti po e rrit, ti po e lanë me gjakun të më, ti po e përdorë fuqishëm të të laje, me gjakun të më, gojën e saj dhe gjitha dhëmbët që ti ke dhëmë. Në emrin të më, Jezus lutem dhe t'jo shpërfishen, amen. Në gjëmi e mirë mëgjesi, Ardit, Marku mirë mëgjesi, Lezha, Lezha mirë mëgjesi, Motor Prene mirëmëngjesi, Flora mirëmëngjesi, Luze Rakipi mirëmëngjesi, Qilieta mirëmëngjesi, Klarentina mirëmëngjesi, Lika Dervishi mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi që të gjithëve, falemderit Perëndis për ditën e sotme, falemderit Zotit për Bilishtin, për Vlorën, për Lezhën. Shikoni sa i bukur është Bilishti. Kisha një mikë të ftuar, edhe dolëm në Bilisht. Edhe gjatë gjithë kohës duke u lutur, duke bekuar Bilishtin, i ram që nga bollë çezma i themi neve, edhe nga rezervuari, pastaj u ngjitëm ande lart, edhe pastaj e çova në korç. Tash tashi më thuaj, kush pëlqevi më shumë, Bilishti apo korça? Bilishti, tha. Lavdi Zotit, thash, Bilishti është më i bukur. Amen, amen, amen. Në kohën e Perëndis, tashmë i kemi dorëzuar, Perëndia i ka vullosur. Në mëngjes, tash kur isha duke u bërë gati, edhe faleminderit Zotit që isha duke u bërë gati, duke u lyer, duke i kapur flokët, edhe këtu në ball më ka dal një kështu si pull nga dielli. Tash po sa ikën, edhe pasaj thash, që thash, unë jam e vullosura e Perëndis, faleminderit o Perëndi, faleminderit o Perëndi, të gjithë kur të thonë, mëj, po që të është bërë kjo vullë në balë, do të i them, kam vullën e Perëndis, kam vullën e Jezus Krishti, shë që thash, lavdi Zotit, në njërë disa gjërat, tamam, të gjitha gjërat, që Perëndia i lejon, do marim më të mirën, nëse Perëndia na ka dhën limona, të bëjmë limonatë. Nëse Perëndia na ka dhënë portokalla, do bëjmë limonat. Nëse Perëndia ka lejuar që unë të jam kaq gjatë këtu në Shqipëri bashkë me ju,
atëherë do fillojmë të bëjmë projekte të reja, do t'i hedhim në zbatim. Pse, i ka dalë Perëndis nga kontrolli? Po jo, more, ja, s'do jeshim bashkë këtu, do shikomim bilishtin, do bëjmë kampe të reja, lutuni, do bëjmë kampe të reja për fëmijët, për adoleshentët, në fronin, për para në fronin e luftës në emrin e Jezus Krishtit, do t'i bekojmë fëmijët, do t'i bekojmë adoleshentët, kështu që jam gati për projektet e reja që Perëndia po thret. Kur të jetë koha e Perëndis, jam gati edhe për të ikur. Kështu që lavdi Zotit. Në punë jam, por në fillim fare kam punën e Perëndis. Pastaj do iki për tek puna fizike. Lavdi Zotit që punojmë në dy ministri, ministria e Perëndis edhe një ministri që kemi ministri fizike. Shi, si që thash, kam nevoj për ndimën tuaj. Të dashur, hekurim pre hekurim. Kështu edhe juve si shoktemi, si mishtemi, mprehni fytyrën e shokut. Kështu që unë kam nevoj për ndimën tuaj, kështu që bëuni gati, se si që shikoni, nuk kam diçka që të mund të gjej vargjet e Biblës. Plani Perëndis le të bëhet. Kjo është më e mira. Dëgjoni. Perëndia është Perëndi. Neve nuk mund ta duam Perëndin me interes, nëse Perëndia e bën këtë dhe nuk e bën këtë, Perëndia bën këtë. Sido që të jetë, ai është Perëndi. Nëse ai thot, "Ok, unë vendosa tani që ti të shkosh," ai do hapi rrugën. Atje ku nuk ka rrugë, Perëndia hap rrugë. Nëse Zoti vendos që të bëj diçka, kush mund ta ndaloj? Nuk ka asnjë krijes. Si është? Nuk ka asnjë krijes, asnjë burrë nëne, asnjë ëngjël, asnjë lloj gjëje e errësirës. Sepse errësira duhet të ketë frikë prej nesh, sepse ne jemi bijtë e dritës. Kështu që në emrin e Jezus Krishtit çdo errësirë jashtë. Atëherë, unë ndesha nga ju që të më shkruani 1 Gjoni 4:8. Dua ta filloj me këtë. Amen, amen, genti rënja, amen, amen, gjaku i Krishtit, muror e thjosh, faleminderit Zotit për gjithë ju. Jeni kaq bekim, edhe dje isha duke filluar një libër, që në fakt po e lexon edhe buri im, edhe ishte të menduarit në mënyrë të madhe. Të menduarit në mënyrë të madhe. O Luna, o dashuri! Do të dali. Të menduarit në mendime të mëdhaja, edhe thoshte që dëgjo. Juve në jetën tuaj keni disa njerëz që i keni ndim. Për shembull kemi Bekimin, Arditin, Dritën, Dianën, Mikin, Mariolën që e duan Perëndin, që e duan Perëndin. Kështu që thoshte ekurim pre hekurin. Edhe thash, wow, po të gjitha këto librat e mëdhaja të sukseshme janë frymëzuar të gjitha nga Bibla, thash lavdi Zotit. Kështu që ju lutem, dikush të më shkruaj 1 Gjoni 4:8. Perëndia është dashuri. Perëndia është dashuri. Do t'ju tregoj diçka, është një vajzë në fakt që unë e dua kaq shumë. Edhe shumë njerëz të tjerë thonë që, oh, po çaj do ajo, ajo ka vjedhur, ajo ka këshu, ka ashtu, ajo ka bërë këtë, ka bërë atë. Edhe unë prapë së prapë, brënda zemrës tima, të shumë unë përsëri e dua. Edhe aty e kuptova që nuk ishte prej meje, të dashurit prej meje, po ishte të dashurit nga Perëndia. Të dashurit nga Perëndia, sepse Perëndia është dashuri, dhe Perëndia na ka dashur neve për para themelimit të botës. Perëndia na ka dashur edhe atë herë kur ishe mëkatar, edhe atë herë kur jemi me bizhame, edhe atë herë kur na deli ziu këtej andej, edhe atë herë kur edhe neve nuk e kemi dashur, por kemi qëndruar larkë, përsëri Perëndia na ka dashur. Bravo Lara!
Bravo Lara, një gjoni 4-8 thot, a i që nuk ka dashuri, nuk e ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuri. Lara, faleminderit o Perëndi, faleminderit për Larën, faleminderit o Zot për jetën e saj. Lutem o Perëndi që kjo fjalë që ajo e postovi, 1 Gjoni 4:8, ajo do ta mbajë mend përmendësh. Ai që nuk ka dashuri, nuk e ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuri. Kështu që a e keni njohur juve Perëndin? A e keni njohur juve Perëndin? Mund të thoni që, okay, e di, pavarësisht se në njerë se si silet, për shumë Mariola mund të thotë, pavarësisht se silet në njerë Alessandro, ka edhe aji ato tekat e veta, ka e aji ato gjërat e veta, por prapë së prapë, që të bëjmë e ti, e dua ka i shumë. Perëndia është dashuri. Edhe thotë që aji që nuk e ka njohur Perëndin, aji nuk ka dashuri. Kështu që ka disa njerëz që ju thjesht i doni, pavarësisht se thoshte okay, i ka vjedhur lekët mamas, ka kënyer, ka mashtruar, ka është hequr me 7 fytyra, me 10 fytyra, ka bërë këtë, ka bërë atë, ka gënyer, edhe thosha unë, nuk e di, por unë përsëri e dua këtë vajzë. Përsëri. Ose ishte një vajzë tjetër, edhe ishte dashuruar me profesorin e saj. Edhe familja vetë që i thoshte, jo, nuk ke për të marrë atë, ke për të vazhduar shkollën, ke rrugën e gjatë, edhe i thoshte ajo, hej, mami, babi, ky është buri që unë kam zgjedhur që do martohem. Edhe pavarësisht se sa i thoshin ata, moj, qa thua, qa bëne, ka ish diferencë moshe, njërën tjetër, a thoshte, unë e kam vendosur që unë do martohem e të. E a kemi neve një dashuri kaq të madhe për Perëndin? A kemi neve një dashuri kaq të madhe për Perëndin? A e kemi ne dashurin kaq të madhe sa të themi, edin Perëndi unë të dua? Perëndia në fakt më bëri shumë përshtypje, se ju të gjitha këto gjëra i dini, lavdi Zotit që po rriteni në Perëndin, por Perëndia pret që edhe ne ta duam mbrapsht. Perëndia na do, sepse Perëndia e deshja e shumë botën, sa dha birin e ti të vetëm lindur që kushdo që beson të mos unë basë për të ketë jetë të përjetëshme. Perëndia në do, por ne, a e duam mbrapsht Perëndin? A e duam mbrapsht? Gjoni 3:16. Eksodi 34:14. Ju lutem dikush të ma postoj Eksodi 34:14. Dikush tjetër Ligjin e Përtërir 6:5. Ti do të duash Zotin tënd me gjithë zemër, me gjithë forcën tënde, me gjithë jetën tënde. Ti do të duash Zotin. Simon, a më do ti mua? Mariola, a më do ti mua? Prene, a më do ti mua, pyet Zoti. Po, Zotun të tua. Atëhere, kush e do Perëndin, izbaton edhe fjallën e ti. Aman që ta zbatosh fjallën e ti, duhet ta dish. Amen, lezha, lumë kush i beson Perëndis, lumë kush i beson. Amen, Rudina duhet të mashkruash të gjithën e dashur, sepse nuk kam kompjutrin, nëse Biblën e kam, po e kam vënë poshtë telefonit. Kështu që, amen, Jezus të dua dhe je dashuria jetës ime. Amen. Diçka tjetër në fakt që isha duke menduar këtë mëngjes, edhe ishte që Perëndia është një Perëndi gjelos. Edhe gjelozia dhe dashuria ecin kështu, të dyja me njëra tjetërën, qelozia dhe dashuria. Qëfar du të thotë? Për shumë, zem një rast. Në qovë se X-i do të martohet me Y-lonin, edhe shikon Y-lonin me një bur tjetër, a i fillone dhe bëhet kaj qelos. X-i bëhet kaj qelos. Edhe thotë, wow, si ka mundësi? Si ka mundësi? Edhe një këngë është një këngë shumë e bukur, edhe thotë që unë do të bëj vënd për dy, për ty Perëndi dhe për mua. Unë do të bëj vend për dy, për ty Perëndi dhe për mua. Do të bëj vend vetëm për dy veta.
për ty edhe për mua. Vetëm kaq do të bëj vend për ty edhe për mua, Zot. Të gjitha gjërat e tjera Perëndia na i ka dhënë shtesë. Edhe familje na ka dhënë shtesë, edhe burrat, edhe fëmijët, edhe punët, të gjitha Perëndia na i ka dhënë shtesë. Aurora, mirëmëngjesi. Lavdi Zotit. Ha more. Aha, s'ju ka dal gjumi. Do më shkruani vargjet. As njëri nuk më përgjigjet. Aha, qa mësuse është dhe kjo genta, do që unë dua që ju të jeni aktiv, sepse vetëm, lavdi Zotit, kam kaluar kohën me Perëndin, tani është koha së bashku. Sa mirë, Laura, ma shkruajti vargun, edhe Laura duhet ta mësosh përmendesh, Perëndia është dashuri. Perëndia është dashuri. Por edhe neve, na kërkohet nga ana tjetër që të duam Perëndin. Dije, ishim duke lexuar nga Mateu 22, edhe lavdi Zotit për grupin e Tiranës, edhe kishim edhe Xhenin, lavdi Zotit, edhe Xheni tha, unë do zgjedh përmendesh ta disa vargje, edhe një ndër vargjet ishte që duaj e Zotin tënd, me gjithë zemrën tënde, me gjithë jetën tënde, me gjithë forcën tënde, duaj e Zotin tënd. Edhe tha, okej, unë do ta mësoj këtë, edhe do jem duke punuar gjatë kësaj jave me këtë gjë. Kështu që ti do ta duash Zotin tënd, ashtu siç thot tek Eksodi 34:14. Ti do ta duash Zotin tënd. Në qoftë se ti fillon edhe i bërtet, mamit tënd nuk e mos falje, nuk e fal dot. Okej, Mikaela. Thot që duhet të luteni për mamin tim se ka një alergji, edhe këtu e një vit që kur bëri vaksinën ajo vuan nga alergjia. Kështu që duhet të gjithë njerëzit në fakt që kanë alergji në këtë kohë duhet të lutemi me dashurinë e Perëndis. Tonike na shkruan poshtë kalben rënjët e ti e përsëri gjembat e ti thahen. Psalmit 18:16. Nuk e kuptova shumë mirë, nëse mundesh të lutem mund të na i postosh edhe një herë. Ardit Marku na shkruan amen. Kështu që le të lutemi dhe le të vazhdojmë. Ju lutem, më ndihmoni duke postuar vargjet, edhe kush varg t'ju bjerësh të postoni, mundoni që të kapni thelbin edhe ta mbani mend përmendesh, sepse Perëndia thot, kush më do mua, edhe do të zbatoj fjalën time. Por si do ta zbatoni fjalën e Perëndis kur nuk e dim? Perëndia, një ndër ligjet, thot, më duaj mua, duaje të afërmin tënd për si vetveten. Fal, fal. Kaq shumë çlirim në falje. Ka kaq shumë çlirim në falje. Fal edhe beko. Fal edhe haro. Fal edhe hec para. Fal edhe ngriu në këmbë në emrin e Jezusit. Perëndi dashur, faleminderit për Mikaela Jezus. Faleminderit Perëndi për këtë dashuri. Faleminderit Jezus për të gjithë që janë sot live, Zot. Lutem në mënyrë të veçantë për gjithë ata që janë tani, Zot, për edhe ata që do ta ndjekin më vonë. Lutem Perëndi që dashuria jote do të rrjedhë si një ujë i varë. Sot nga barku i tyre, Zot, do ta ndjejnë këtë ujin e gjallë të dashurisë që vjen prej ty, prej teje, Perëndi. Perëndi dashur, lutem për fjalën sot, Zot, që ti do të jesh ai që do të flasësh. Zot, ti na ke vendosur përpara përgjegjësisë që edhe ne të duam. Edhe ti je një Perëndi xhelos. Ti thua që un jam një Perëndi xhelos. Ju nuk mund të shërbeni mamonit edhe Perëndis, kështu që zgjidhni, bëni një zgjedhje. Ku do t'i shërbeni? Do t'i shërbeni lekut, do t'i shërbeni famës, do t'i shërbeni X-it, Y-it, apo do t'i shërbeni Perëndis së gjallë dhe veprues? Perëndi dashur, faleminderit që ne e kemi ndarë mendjen të shërbejmë ty, edhe mbrapa nuk do të kthehemi. Jezus, unë kam vendosur të ndjek Jezusin, dhe mbrapa nuk do të kthehem. Perëndit lutem na ndihmon që të mund të shkruajmë në pëllëmbërën e dorës sonë, të jetuarit është Jezusi, po edhe të vdekurit është fitim, sepse Jezusi jeton në ne. Faleminderit Jezus që ti e mundë vdekjen. Faleminderit o Perëndi që ti u bëre mallkim për gjithë ne që ti jemi bekim. Faleminderit që ne jemi bashkë trashëgimtarët o Zot.
Faleminderit që ne nuk jemi më skllav, po jemi të lirë. Ndaj çdo lloj prang skllavërie në emrin e Jezus Krishtit të bjerë poshtë. Perëndi, lutem për çdo lloj frymë alergjie, Zot, e në mënyrë specifike për mamin me emrin e Mikaelës, jashtë në emrin e Jezus Krishtit. Perëndi i dashur, lutem për gjithë ata personat alergjik, duke filluar Zot nga kisha jote, Zot, nga bitet tu, Zot, lutem që ti do t'i bësh që të bien prangat, edhe të çlirohen dhe të shërohen. Të shpallin që Perëndi Jezus Krisht, Hosana, o Shpirti Shenjtë, ti e i denjë të marrësh lavdërimin dhe adhurimin, dhe të gjitha këto do t'i bësh që ti të adhurohesh dhe falenderohesh, ti të ngrihesh nga lavdia në lavdi. Perëndi, faleminderit për konkursin e adhurimit. Faleminderit o Perëndi për të gjithë që ti ke ngritur. Faleminderit për të gjithë që ti ke vajosur. Faleminderit për gjitha dhuntit, Zot, që ti po i vendos në shërbim të mbretërisë tënde. Zgjeroje mbretërinë tënde, Zot. Zgjeroje, Zot, fisin ton që të bëj që të duan ty, Zot. Që të bëjnë që të adhurojnë ty, Perëndi. Perëndi i dashur, fjala jote thot shkoni edhe bëni dishepuj. Perëndi i dashur, bekoje gojën ton, bekoje mendjen ton, bekoje jetën ton, Zot, le të jetë një shëmbulltyr, Zot, le të jetë një shëmbulltyr që ne, Zot, po ta adhurojmë ty, që ne do ta hapim gojën dhe ti do ta mbushësh, Zot. Bekoj Perëndi, bekoj tezet tona, dajat tona, Zot, kushërinë tan, Zot, që do të thrasin Abba o Atë, që të thrasin Jezus ti e Zot, Jezus ti e mbret, Jezus ti e princi paqes. Faleminderit Jezus, ty të qof lavdia dhe nderi. Faleminderit që ti e princi paqes. Faleminderit që ti e Zot mbi Zot. Në emrin tënd Jezus lutem për gjithë ata që kanë alergji, dhimbje koke, të shtima, Zot të marrë mendsh. Në emrin e Jezus Krishtit, shërimi jot, Zot, le të zbresi. Në emrin tënd, Jezus, të gjithë ata që kanë tension, Zot, lutem për stabilitet të tensionit. Në emrin tënd, Jezus, lutem dhe ti, o Shpirti Shenjtë. Amen. Ty të qof lavdia dhe nderi. Haleluja, haleluja. Amen. Ja, Lara, bravo, Lara. Larës duhet t'i jap një kafe, sepse nuk do t'i përulesh një perëndie tjetër, sepse Zoti, emri të cilit është xhelos, është një perëndi xhelos. Perëndia ynë është një perëndi xhelos. Dëgjojeni, ja, e keni fjalën e shkruar. Mua, Lara, shumë bekime për ty, faleminderit për ndihmën, sepse nuk do t'i përulesh një perëndie tjetër, sepse Zoti, emri të cilit është xhelos, është një perëndi xhelos. Perëndia ynë është një perëndi xhelos. Çfarë do të thotë kjo? Mbani mend Danielin, edhe shokët e tij i tha mbretit. O mbret, tha, neve nuk i përulemi asaj statuje që ti ke bër, por ne do t'i përulemi perëndisë së gjallë. Edhe perëndia jon është i aftë që të na shpëtoj, por edhe nëse nuk na shpëton, lavdi Zotit. A e kemi ne këtë guxim në ditët e sotme? A e ke ti, motër, a e ke ti, vlla, këtë guxim? Mirëmëngjes, mirë se na erdhët gjithë ju që erdhët tani. A e kemi neve këtë guxim? A e kemi neve këtë guxim? Për të thonë, çfarë po thua ti? Jo. Unë kam një perëndi të gjallë, edhe unë kam një perëndi veprus. Perëndia im është perëndi xhelos, kështu që unë nuk adhuroj asnjë lloj gjëje tjetër më shumë se sa perëndisë sim të gjallë. Asnjë lloj gjëje tjetër, sepse perëndia im është një perëndi xhelos, kështu që nuk dua të dua dikë më shumë, sepse e vendos në rrezik. E dini këtë apo jo? Sepse perëndia është një perëndi xhelos. Gjithmonë them me shaka dhe them, duhet të kesh shumë kujdes kur gratë bëhen xheloze, janë shumë të frikshme. Pa, sepse duan kaj shumë me gjithë zemër. Aman, kur bëhen xheloze, up, një kovë me ujë të shuhet zjari, o qa ujë se ndizet më keq, batanie që të blokohet. Perëndia është një perëndi xhelos. Perëndia është një perëndi xhelos. Çfarë do të thotë? Ju do kaj shumë
sa është gjelos. Po ju, a i toni ka shumë. Edhe një gjë tjetër në fakt që kuptoj nga kjo, lavdi Zotit për shpirtin e shenjtë, Zot faleminderit, është që kur ti e do ka shumë, Perëndin, edhe ti nuk pranon, pastor Alketa mirëmëngjesi, nuk pranon që të flitet keq. Gjithmonë je kështu, ç'a po thua ti? Jo, Perëndia im është sovran. Ose e dini kur ju doni një person kaq shumë, e zemi se motrat e duan vllain kaq shumë. Edhe mblidhet gjithë fisi, mo, siç mblidhemi ne, lavdi Zotit. Edhe fillojnë. Po, ç'a thot ai vllai jot? Ç'a thot ai kur do martohet? Si e ka në plan? Edhe ti që brënda vetës tënde i e duke zjerë. Ose fillojnë, i mirë është, për nëzitohet pak. Edhe ti brënda vetës, jo, kushtë, ajo shumë i mirë. Nuk do asë që të flitet keqë. Nuk e pranon që të flitet keqë. Perëndia është një perëndi gjelos. Nuk mund është ti, për shumë ti eshe martuar me dikë, edhe ti thosh, s'ka problem, hajde, dilti, në kafe me këtë me atë. Nuk mundesh. Sepse ti e do për veten tënde. Një ndër gjërat që Perëndia më ka prekur këtë kohë ishte që Genta po kalon kohë me mua, edhe un isha me siprisja që të zgjohesh e buri im, që ta merja në telefon, edhe që të kaloja kohë me të, me siprisja. A din? Edhe Perëndia, okay. A e ke edhe këtë dashuri ka shtë madhe edhe për mua, edhe unë po zot, ti e i pari për mua, kështu që kishte raste që orët në Amerikë edhe këtu në Shqipëri janë ndryshe, kështu që mua më duhet të sakrifikoja gjumin. Ishte disa raste që takimi i lutjes ishte në orën 11, edhe unë nuk mundesha ta kapesha, sepse isha tull në gjumë edhe nuk mundesha dot. Edhe Perëndia thoshte, hej, rini zgjuar, lutuni, edhe kjo dashuri atë mban ty zgjuar. Kjo dashuri atë mban ty zgjuar, edhe më tregonte këtë paralelizëm. Pse? Sepse Perëndia është tamam. Perëndia është rruga e vërteta dhe jeta. Amen. Amen. Mirëmëngjesi Elvira. Tamam. Tosi na shkruan, Jezus i tha, unë jam udha e vërteta dhe jeta, edhe askush nuk vjen tek ati veçse nëpërmjet meja. Amen. Psalmi 97 vargu 10. Psalmi 97 vargu 10. Ju lutem apostoni pak. Do ta duash Zotin. Nga ana e Perëndis, ai na do, por edhe nga ana jon ka pritshmëri. Perëndia ka pritshmëri. Ka pritshmëri, ndërse standardet tona si njerëz janë këtu, kurse standardet e Perëndis janë shumë më të larta. Por psalmi 97:10, ju lutem apostoni, do ta duash Zotin. Edhe psalmi 26, vargu 1 deri në 5. Këtu na tregon që edhe neve duhet ta duam Perëndin. Po si mund ta duani Perëndin? Perëndin mund ta doni duke e shprehur në zbatim. Ishte një burr në fakt që e tradhtonte gruan e vet, edhe e pranonte Jezus Krishtin. Edhe një ndër lutjet që ai bëri ishte që Perëndi, të lutem, në moment që unë dua të bëj tradhti bashkëshortore, më bëj impotent, të mos funksionoj. Edhe unë duke dëgjuar thash, "Wow! Wow!" Kjo është një lutje që do të nderoj Perëndin. Ti e do Perëndin. Ti e do Perëndin. Kështu që nëse e do Perëndin, ti do edhe ta gëzosh. Për shembull, kur ka gjëra buri im në punën e ti, edhe ai përfshihet kaq shumë, edhe lavdi Zotit që është kaq punëtor, lavdi ai qof Zotit, përfshihet në punë edhe pastaj kur ai më tregon mua, edhe un përfshihem në ato çështjet e tij. Edhe them, okej, okay, si mund të të ndihmoj? Edhe thot, ti mund të më ndihmosh duke u lutur. Them, wow, lavdi Zotit. Lavdi Zotit.
Amen, amen, Genti, thot edhe pa besim është e pa mundur t'i pëlqesh atij, sepse ai që i afrohet Perëndis duhet të besojë se Perëndia është dhe është shpërblenjës i atyre që kërkojnë atë. Amen, amen, lavdia i qof Zotit. Ti do ta duash Zotin. Gjithashtu tek 1 Samueli 17:26 deri në 51. Juve e keni që përsëri, Perëndia është një Perëndi xhelos. Vetëm Laurën e paska më aktive sot, lavdi Zotit. Edhe Emiliano më dërgon shemra, më dërgoni të dashur, a keni Bibël, më dërgoni vargjet e Biblës. Ju që e doni Zotin, ureni të keqen, a i ruan jetën e shenëtorve të ti dhe i çliron. Amen. Amen, lavdi Zotit. Danielin, ashtu si shtash edhe Danieli 3:1, unë që se do të shikoni që a i besovi Perëndis deri në fund. Por edhe këngën që ne këndojmë, unë kam vendosur të ndjek Jezusin. Unë kam vendosur të ndjek Jezusin dhe mbrapa nuk do të kthehem. Kjo historia të tregon që a i a shumë e deshi Perëndin. Sa tha, ej, në që se ti tha, e do ka i shumë Jezus Krishtin, atere, neve do të ta heqim familje, do të heqim fëmijë, do të heqim gruan. Edhe a i tha, unë e dua Jezusin, unë nuk mund të amahoj Jezusin. Dije, dëgjova një histori nga një misionar, lavdi Zotit, edhe thoshte, unë nuk mund të them që kjo është e kuqe, kur kjo është e verdh. Unë e shikoja prezencën e Perëndis. Unë e shikoja prezencën e Perëndis. Unë e shikoja prezencën e Perëndis. Mirëmëngjesi më të shpresa. Edhe unë, kur vendosem për para përgjithsis, nuk mund të them që kjo është e verdh, kjo është e kuqe kur kjo është e verdh. Okej, okay, hebrejnëve thot, le t'i afrohemi pra me guxim fronit e hirit, që të marrim mëshirë e të gjejmë hir, për të pasur ndihmë në kohë nevoje. Amen, amen, lavdia i qof Zotit. Por, do t'ju tregoj edhe historinë e Mojsiut. Mojsiu e deshte kaq shumë Zotin, edhe Mojsiu pati takime me Zotin në mal. Pati takime me Zotin, edhe ndërkohë që Mojsiu ishte larkë, Mojsiu ishte larg duke pasur një takim me Perëndin. Këta poshtë than, çfarë do bëjmë tha? Neve do ndërtojmë një kështu Perëndi tonën. Kështu që kushdo që ka ardha, ta heqi arin edhe të bëjmë një Perëndi që ta shikojmë. Të bëjmë një Perëndi që ta shikojmë. Edhe të gjithë i morën edhe i hoqën këto. I hoqën të gjitha varset, arat që kishin marrë nga Egjipti. Nuk i dhim se ishin fare në faksis, nuk i kishin blerë vetë, i kishin të falura. Kështu do thosha unë. Kështu që i morën, i hoqën të gjitha edhe bën një Perëndi që ishte kjo, Perëndi Ari. Emiliano po na shkruaj shqip more vllase, nuk të kuptojmë. Neve flasim shumë pak greqisht, kali mera, kali spera, puta pas, po zdim më shumë. Edhe ndërtuan këtë Perëndin që ishte Perëndin nga Ari që e bën vet ata. Edhe sa këtë Perëndin mund ta shikojmë. Kur zbriti Mojsiu, edhe Perëndia patjetër që e pa të gjithën ata, si që ishin plakat, vëp, i o hodhi. Pse? Sepse Perëndia është Perëndi xhelos. Ashtu si që thash, xhelozia dhe dashuria e cilë me njëra tjetërën. Por, për shëmbu, edhe nëse Perëndia do të ishte duke e thënë Mojsiut, Mojsiu zbrit shpejt, por se ata janë duke bërë këtë. Po, ky populli është duke bërë këtë. Por, edhe neve në ditën e sotme, erë pasere, ndërtojmë ndonjëherë në një Perëndi që na largon
nga Perëndia ynë. Por kini kujdes, sepse Perëndia është një Perëndi xhelos, edhe Perëndia ju do kaq shumë. Amen, amen, amen. Po pre në kohën e kemi me diell, lavdi Zotit që është ngrohtë. Lavdi Zotit që do shtegëtojmë në vende të ngrohta sot. Në qoftë se ju e doni Perëndin, atëherë tek Mateu 28:18-20 thotë: "Shkoni edhe predikoni në të gjithë botën." Kur ka qenë era e fundit që ju i keni folur dikujt për Jezus Krishtin? Kur ka qenë era e fundit që ju i keni thënë? Kur ka qenë era e fundit që ju i keni thënë Perëndis, "OK. Meqense ti më solle këtë djalin e teze sot, unë do t'i flasë për ty. Unë do t'i them që të të pranoj ty, Zot." Mirë mëngjesi, Vasil Lapushi, mirë mëngjesi, respekte për ty, për familjen tënde, për kishën, lavdia e qovë Zotit. Amen, Mikaela thot par di e mami ti, lavdi Zotit. Qëse ju e doni ka shumë Zotin, atëherë nuk ka një gjë që të mund t'ju ndaloj që të flisni për Zotin. Nuk ka asë një lloj gjëja. Kur dishepujt flisnin për Jezus Krishtin, edhe kishin këtë dashurim për Jezus Krishtin, edhe ata shalleshin, ureshin, edhe i thoshin, dëgjo, dhe mbyllësh gojën edhe nuk do flasësh për më për Jezus Krishtin, ata thoshin, nuk ka asnjë lloj gjëja që mua më largon nga Jezus Krishti. Nuk ka asnjë lloj gjëja. Shanita Dashamir Mulla, haleluja, lavdi Zotit për ty, mua. Të dua shumë. Punë të mbar, Zoti ta bekoj punën, pronarët, shoqet, në emrin e Jezus Krishtit, Zoti të përdori fuqishëm gojën tënde, të shpallësh Jezus Krishtin që është Zot. Nëse juve e doni Perëndin, atëherë nuk ka asnjë gjë që t'ju mbylli gojën që të flisni për Perëndin. Asnjë lloj gjëje. Asnjë lloj gjëje nuk mund t'ja mbylli gojën. Sepse Perëndia është Perëndi. Perëndia thot, unë do të jap fjalët. Kështu që juve shkoni edhe flisni për mua në të gjithë botën. Në të gjithë botën, tamam tosi. Perëndia thot, edhe sikur të ecje në luginën e jetës së vdekjes, nuk do të kesh frikë nga asnjë keqje. Sepse ti je me mua, edhe shkopyt, edhe thupra jote, janë ato që më japin zemër. Do të flasësh për Jezus Krishtin, dikush e ka dashur Zotin edhe të ka folur ty, edhe ti je sot këtu. Kështu që tani ti duhet të flasësh, në qoftë se e do Perëndin. Shumë nga ne thonë e duam Perëndin, atëherë themi, ok, çfarë ke bërë ti Perëndin? Çfarë ke bërë ti për Perëndin? Po ja, mua nuk më le buri, nuk më le fëmia, nuk më le gjella, po kam kaj shumë punë. Një ditë që kam pushim do shkoj në kishon, qa thua ti? Kam kaj shumë punë, do më vinë edhe njerës, do bëjë edhe darkën, edhe kur vjen puna, zbënja asë një lloj gjëje, një rëmuj të vërtet, e pasaj thrisni, o, Zotë, të lutë e më ndimo. Shë që nëse domi Perëndin, atere edhe juve, do të luftoni me emrin e Perëndis. Do të luftoni dhe nuk do të mohoni Perëndin për asë një gjë. 2 Timoteut 4:6. Ishte një grua, edhe pronari veti tha, dëgjo, tha, kam hapur një llogari bankare, edhe te kjo llogaria bankare tha, kam vënë shumë kaq të madhe, sa nuk do të duhet ty të jetosh për gjithë jetën, edhe fëmijëve të tu edhe fëmijëve të tu nuk do t'i duhet që të jetojnë. Po tha, kemi vetëm një kusht, tha, ti do vish do flash me mua. Edhe ajo i tha, ma vjen keq, por unë jam rrugës për në qiell. Kështu që nuk mund të le rrugën për në qiell edhe të kthehem drejt teje. Nuk mundem. Nuk mundem. Kështu që mbaj lekët e tua sepse nuk më hyn në punë, sepse parajsa do të jetë e shtruar me ar. Kështu që të dashur, ju të gjithë që po dëgjoni fjalën e Perëndis, ju jeni rrugës për në parajsë. Mosu konfortoni me këtë botë. Mosu konfortoni, mosu
si themi mos bëni pakt. Mos bëni pakt me të ligun, i ligu është i lig. Në fillim do t'ju thot gjërat e shkëlqyera, pastaj sa bishta vin mbrapa. Kështu që mos u konfortoni me këtë botë. Thoj, mbaj lekët e tua, nuk i dua, sepse Perëndia im është kaq i pasur. Rrugët i ka të shtruara me arë, me flori. Kështu që lavdi Zotit që Perëndia do t'më japë forcë edhe një sekret. Nëse i ligu ju ngacmon edhe ju fut në tundime, pas ati mali, në qoftë se ju i besoni Perëndis, ka bekime kaq të mëdhaja sa ju do ta shijoni prezencën e Perëndis. Zoti është bariu juaj edhe asnjë gjë nuk do t'ju mungoj. Ashtu si thot edhe Leta Violeta, edhe psalmi 23 vargu 1 është. E ke bërë 13 Leta, s'ka problem. Zoti do t'ju bëj, edhe si thot tek Zbulesa 2:10. Thot i besnik deri në vdekje, edhe unë do të ta jap kurorën e jetës. Kush ma poston pak? Ameru Dina, të duam shumë, të jesh mirë, të jesh shumë mirë. Ti kush ju pyet, si jeni? Mirë, kështu, mirë. Qa mirë, morë? Juve jeni drita, juve jeni kripa, juve duhet të themi, jemi shkëlqyer, sepse jeni bi të një Perëndie të shkëlqyer. Jeni bi të një Perëndie sovran. Jeni, okej, lutemi për provimin e oltës, lavdi Zotit. Perëndi, lutem o Zot për provim, të gjithë ata që kanë provim o Perëndi sot, lutem bekoi, lajmë gjakun tënd Zot, urtësia jote Zotit të zbresi, edhe Perëndi bëjë o Perëndi që gjithë ato që kanë mësuar, ti mbajnë mend, ti memorizojnë, edhe gjithë ata që kanë provime sot, lutem që ti do të jesh bariu i tyre, ti do t'i udhëheqësh, ti do t'i lash me gjakun e Jezus Krishtit. I besnik deri në vdekje. Dhe unë do të të japë kurorën e jetës. Shumë njerës luftojnë për një vend pune, për karrierë. Shumë njerës luftojnë në fakt për gjëra që prishen. Por nuk kam parë akoma dikë që vërtet të luftoj për fjallën e Perëndis. Që vërtet të thot që, ej, unë kam vendosur të ndjek Jezusin. Jezusi është i pari në jetën time. Familja është e dyta, provimi është ai, provime, bizneset janë të treta, të katra, të peshta. Aman, Perëndia është i pari, kështu që unë të jem besnik Perëndis. Nëse Perëndia, fjala e tij thotë që mos gënjej, unë nuk do të gënjej. Nëse fjala e tij thotë mos shko te kjo rrugë, po shko te rruga e vërteta dhe jeta. Mos shko te kjo rruga e gjerë. Mos shko te këta që pinë ashashe, droge, mos i provo këto gjëra sepse nuk janë prej teje, nuk janë prej Perëndis, por të fundosin akoma më thellë. Dëgjoni pak, neve si të krishterë, kemi rënë shumë në gjumë, edhe i ligu merë avantash. Çfarë do të thotë kjo? I ligu merë avantash, sepse në një çift, për shembull, është një çift, edhe për shumë keq kuptime, për shumë mos marveshje, vendosin që të ndarën me njëri tjetrin, edhe i ligu në fakt familjet i synon shumë, po lavdi Zotit që familjet tona do t'jenë të lara me gjakun e Krishtit, edhe të mbrojtura nga prezenca e Perëndis, e së mon shumë këtë, edhe i arriti qëllimit, edhe i ndau. Njëri shkon nga një anë, fëmijët ngelen në mes, fëmijët i heqin të gjitha pasojat e mamit, e babit, e adoleshencave të dyta të tyre. Atëherë vjen i ligu. Po çfarë thon? Po pien cigare. E do ta shikosh që nuk do jesh vetëm. Pir këtë cigare, provoja. E di që jam më mirë, thot ajo. Tashi sikur harova një cik, harova çka kam kaluar. Thot i ligu, përbaroj e këtë paketën, do jesh më mirë. Qa thot? Ua! Shi fillon grada me lartë, shiringa. Qa thot? Ta shi thot?
Grada akoma me lartë. Qa të duhet jetë aty? Qa të duhet jetë aty? U bekova shumë në fakt dje, kur të gjova pastore Alketën me predikimin edhe Elionin që u lutën shumë, sepse i ligu punon, i ligu është i lig, i ligu është i lig, por nuk vjen si i lig, po vjen me lëkur deleje. Në i në emrin e Jezus Krishtit, shkatrojmë shtoj plantët e ligut. Bravo, Mariola, le të jemi besnik deri në vdekje. Zbulesa 2:10, bravo Mariola që e postove. Mos ke frikë nga ato të cilat do të vuash. Ja djalli do të hedh disa prej jush sot në burg që të provoni dhe ju do të keni shtrëngime për 10 ditë. Mariola thot: "I besnike deri në vdekje dhe Zoti do të japi kurorën." Perëndia gjithmonë ju tregon: "Hey, dëgjoj. Do të ecësh këtu, do të bësh këtu, do të kesh këtë, aman mos ki frikë. Do të ndodhi kjo, do të ndodhi ajo, aman mos ki frikë, sepse unë jam me ty. Do të ndodhi kjo, do të ndodhi ajo, mos ki frikë. Unë jam me ty. I besnik deri në vdekje. I besnik deri në vdekje. I besnik deri në vdekje." Nuk marr mend as i gjë. Nuk marr mend, atëherë ne do të bëjmë një përmbledhje për ty që mendja jote të aktivizohet dhe të mbaj mend. Kënduam në fillim Hosana. Hosana, Hosana. E para, mbaj mend Hosanën. Adhuroje Perëndin gjatë gjithë ditës sot. S'mban mend as i gjë, thuaj gjithë ditën sot Hosana, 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 Hosana. E para. E dyta. Perëndia thot: "Unë të kam dashur kaq shumë. Edhe të dua kaq shumë, sa kam dhënë birin tim të vetëm lindur të vdiste në krysh. Të vdiste në krysh për mëkatet e tua, sepse ti ke nevojë për një shërues, për një çlirimtar, për një shpëtimtar, që është Jezus Krishti." 2. Edhe e treta, ti nga ana jote i besnik deri në vdekje, që Perëndia të të japi kurorën e jetës. Lufto për këtë kuror. Neve kemi një konkurs, edhe ky konkurs i këngës, çmimin e parë ka 200 euro. Patjetër që të gjithë që kanë hyrë thonë: "Ok, unë dua ta fitoj ato 200 euroshin." Lavdia e shof Zotit. Ata po luftojnë për këto 200 euro për shembull që do të prishen edhe do të përdoren ashtu siç do Perëndia në emrin e Jezus Krishtit. Ama neve po luftojmë për kurorën e jetës. I besnik, tre gjëra mbaj mend. Tre gjëra. Ju lutem dikush të më i përmbledhë, thot: "Ok, unë këto tre gjëra do t'i mbaj mend sot." Hosana, Perëndia më do, edhe tjetra, unë e dua Perëndin edhe jam besnike deri në fund. I besnik deri në vdekje. I besnik deri në vdekje dhe Perëndia do të japi kurorën e jetës. Gjoni 15:13. Kush ka dashuri të madhe si kjo që të japi veten e vet për miqtë e tij? Kush ka dashuri? Kush ka dashuri si kjo që do të japi veten e vet? Kush ka dashuri? Perëndi dashur, faleminderit për dashurinë tënde. O Perëndi, faleminderit o Perëndi Shqiptia. Hosana në lartësi. Faleminderit, ti meriton të adhurohesh, të falenderohesh. O Perëndi, faleminderit për fjalën tënde. Lutem Zot që kjo fjala jote do të jetë mbjell në zemrat e motrave dhe vëllezërve të mi, edhe nuk do të jetë thjesht një fjalë e bukur, por do Zot do të jetë një fjalë zbatuese. Perëndi dashur, të duam. Edhe Zot, na bëj që të duam me vepra, na bëj që të shërbejmë ty Zot. Na bëj Zot që të shërbejmë me jetën tonë Zot, duke mos e ndotur tempullin tonë Zot, por duke të adhuruar ty. Zot, laje me gjakun tënë, Zot, gojën tënë, mëndjen tënë, jetën tënë, Zot, na falo, Perëndi, na falë që nuk kemi bërë ato që ti ke pritur në njerë prej nesh. Lutem na falë, kërkojnë falje, pendohën i Zot, me gjithë zemër, edhe na ndimo, Perëndi, kudo që kemi vjedhur, Zot, na ndimo që të shpërblem, kudo që kemi gënyer, na ndimo që të pendohemi, kudo Zot që nuk kemi falur dot, Zot, vetëm prej teje mund të falem, vetëm sepse ti e dashuri. Ti thua që Perëndia është dashuri, vetëm nga dashuria jote mund të falem. Zot, na ndihmo të adhurojmë ty, Zot, me jetën tonë.
sot nëse jeta jonë është gjithë mëkat, të lutem na fal, na shëndëro, na përdor Zot. I bekuar që është ti Zot, lutem për gjithë ata që kanë për të dhëtuar, për gjithë ata Zot që kanë për të shkuar në punë, Zot, bekoje dhe lajme gjakun tënd, jetët e tyre, familjet e tyre. Në emrin tënd Jezus lutem dhe ti o Shpirti Shenjtë. Amen. Me siguri pas të marr pak frymë. Oh, Jezus, faleminderit, Hosana në lartësi. Me siguri, pasuri dhe mirësi do të na shoqërojnë gjatë gjithë ditëve të jetës sonë, edhe ne do të banojmë në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Mua, ju dua shumë, Perëndia ju do akoma më shumë. Kështu që jini besnik deri në vdekje, edhe Perëndia do t'ju japi kurorën e jetës. Kur ai e thot, ai di ta mbajë edhe fjalën edhe premtimin. Mua, ju dua shumë.